Mirë, ne do të rikthejmë dhe njerë pandemisë COVID-19 për bërë një krahasim të shifrave një javor për të tre vendet, Shqipërinë, Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut. Në fakt janë shifra, informacione të cilat ne kemi përcjell gjatë edicioneve tona informative, por le t'i shohim nëpërmjet grafikës një përmbledhje të treja vendeve. Fillimisht me Shqipërinë. Kemi analizuar nga data 17 nëntor deri në 23 nëntor, pra ditën e djeshme, pasi sot nuk janë publikuar ende të dhënat më të fundit për sa i përket koronavirusit gjatë 24 orëve të fundit. Atëherë është kjo situata në Shqipëri për sa i përket rasteve të reja dhe viktimave. Vjetre në datën 20 nëntor, 836 është shifra më e lartë e rasteve të reja në 24 orë, është në 22 nëntor ka një ule prej 565 raste të reja, por ajo çfarë vlen të theksohet është se dita e djeshme kishte edhe numri rekord të viktimave, 17 viktima në 24 orët e fundit në datën 23 nëntor, 795 raste të reja. 17 viktima është rekordi i personave që kanë humbur jetën nga COVID-19 në vendin tonë dhe që është shënuar në 23 nëntor, ditën e djeshme. Shohim se si është trendi i rasteve të reja dhe viktimave në Kosovë. Kosova dhe Shqipëria, për sa i përket rasteve të reja, kanë, le të themi, shifra përafërsisht të njëjta, mbi 600 dhe nën 900 në 24 orë. Edhe në Kosovë, në datën 20 nëntor është shifra më e lartë e personave të infektuar 855, ndërkaq që në datën 21 nëntor 19 viktima dhe 711 persona të infektuar. Është kjo, pra, le të themi, grafika për sa i përket Kosovës nga data 17 nëntor deri në datën 23 nëntor. Të shohim edhe Maqedoninë e Veriut, që duhet thënë ka dhe numrin më të lartë të viktimave në 24 orë, po të krahasohet me Shqipërinë dhe me Kosovën. Vlen të theksohet dita e djeshme 23 nëntor, 35 viktima në 24 orë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, por ndryshe, sikurse shohim dhe nëpërmjet grafikës, për sa i përket rasteve të reja, ka një ule të theksuar të numrit të infektuarve, 384, por ka numrin më të lartë të viktimave, 35 viktima, ndërkaq në datën 18 nëntor, 1402 raste të reja me koronavirus në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që sikurse shohim nga data 17 nëntor, ka një tendencë në rritje për sa i përket të infektuarve, duke kaluar numrin 1000 dhe ka një zbritje të theksuar në datën 23 nëntor me 384 raste.